On je prot ve špak šipe, ta čas. Aha, jo, jsem mu jel meči Tomem. Ajde ti mem. Ve špak, če jekom ko pešk undur, mës muj me myt me pešk. Jo, përshëndet të shipe dhe mirë, se erdhe te loja që e kum lion mas dure, që është Hitman i shipe. Jo, është Hitman 1, Hitman 2, Hitman 3, shi mirë, por na po e lujna Hitman 2, do këtë është që jena shipe me një vend që është Maldives, që inshallah kom e shku një herë atje. Se sem ka nas një herë në Maldives, shipe është një vend që e pëlqej shumë, është dite, po mënej pësë i shullë që ashtu të shka që mujnë nërshme shku. Atje edhe kena me një bytë shipe të kjo veni tre persona, që të vajzen Ljudmila Vetrova, ha, ku ka shkin në duket. Pas mi me shkatru shkinën shqipe, na shta pak me rëjshu plaka, mësa nina. Pas ta i kena me mytë që të Amerikonin, besoj Steven Bradley, edhe pas na me mytë këtë Tysonin. Qa e pas ka ftyrën këtë puqëra, bro. Ah! Dhe ja, ku jemi shqipe, këtu është Hitman Bossi, apo Agent 47. E kena shqipe agentin këtë 17, që kena arë shqipe në Maldives. Kena arë shqipe me mytë qatë shkinën, kena arë me... Nuk e di shqipe, ej, une nuk e di onë shkina mo... Për me se emrit pak, për mui me thonë që nashta. Nese, dhe me thonë shqipi na kena orë që shqipe shqipe me qatë aeroplonin, apo? Edhe kena orë shqipe se i na pagu për me nëjky Hitmani. Paguat apo thjesht i mbyt njerëzë. Që kena me i mbyt shqipe 3 persona që shqutash për ishini nonën e mojt? Ky qa po bën këtu? Ky on shtu shkrujt. Pi shkrujn kofirat ku shkarë, ku shkarë. Dhe me thonë a kam armën, e? Po, e kam një pistolet. E kam kësi kabullë për mi orë për mazit edhe mi mytë, mirë. Që ta dy qka e në të bo? Aha, këta ko ka në rojtarë. A din shka shqipe, ma spari muj se te Hitman ju e dini që duhet mja umor teshat këty, ne? Vishpak, a on qaj e femna qaja, vishpak, qysh muj me jabo me vizion këto? Jo, jo, kjes... Qe, Ljudmila ku ka shqipe? Qaj e femna shqipe on, qaj e Ljudmila, që po thëm unë e shkina. Mirë, a te, pra, a mujna mi pa njënës jo, që aja ti ku bo bën gjiro shqipe, shikane? Ua, ti, po kam qef edhe unë E, Maldive ta unë kësha zemën. Shikë... U, qenë me këta? Shikën e këta tuit. A pi pëlqen juve këta tuit po, ha? Pasha familë nuk isha mytë që tu, po... Së pëtë jam i mytë be shqipe që ta. Po, po tut na qaj mës po mëshe. Vesh pak, ta nëzër realtin që tu. Dë me thonë shqipe... Mu më shami mytë të tret. A më njëherë duhet me mytë shqipe atë... Qatë plakin a nej. Okej. Da me tha shqipe E, mere trupin, trupin Shtije nuj, gjuje nuj, gjuje nuj pa shafa majla, shtije nuj Qa është do? Ajpe se së Se gjen gjon be shqipe, gjon se gjon O, otar dikush, otar një grue Otar një grue O e ti grue O e ti grue qa ke po, ajt se s'ke po kur gjon Ajt se ky vetëm e ka zon gjume qështu se kapi shumë Kapi shumë be, pasha zotin të natën Kapi jelkëll Qyë, janë isën mu fundus. A, kam ju angër për shka gjeni, kam ja u kajtë nëllën ju, a. Okej, ashtë ta shenë me shpak. Mirë, ja kena morë altin. Ajte pja morë mja dhe altin për shdë rast. Jo, jo, heke këtë altin. Heke altin qita atë altin tonë e tjetër që në shikja, ma e mirë. O, o, të ardi kush, o, të ardi, shte, shte, shte. O, am, a, që kjo mundet me më poshipe, që kjo mundet me më dalu se pa ja qëtë pikën e bardh në krye. Kër t'ja qëtë pikën e bardh, i bjen se taulon t'i duhet me mytë shipe. Vesh pak, a i ka robat e njejta, robat e njejta, vesh pak e qysh e vrejti ky për shemull që on shtë më thonë unë e jemi keq këtu adin qysh mujti ky me e vrejt Okej, ej, përshëndetje manikin, ku përshkën modele? Modele, ku përshkën? O, më kur ishala nuk gjen najsen këtu, a ka najsen këtu, vajz, ha? Vesh pak që të gjak, koa mo e nëzuna një peshk përës edhe kështu jajik atafar skeletin A, s'ka sen, a përshë Okej, ta shëmë shqipe që ku ku ka e Ljudmila, a me Ljudmil, ta me thonë shqipe a bën me këshur që ka ka që të brenë, a mlojnë këta me hima s'pari se, për shëndetje shef, a u lodhe, a godzaj me një që të, a vesh me këshur se qëfar venë është, a për mlinka, për mlenë se në me unë sigurim jam tash këtu, dira ku ka e mbyllt, nuk i kam qelsat po thëtë, a për mësha nuj me kësuja, aha, për ne se kjo nuk është uj malë më duket, ja se ta lonë ti nuk i, Nuk je bën teshat uj O, më ka, o, e ka po trup Aha, ta është për kuptoj ku shanti po trup atë shqipe Qaj që është të ecë me qatë motorin në për uj Ku është, që kjë muti O, ti shë ka bën me ta morë motorin në ty Mësa që tu aja Ljudmila Jo Të me thonë një që atje, Ljudmila së qenë ka këtu, a
Ti kush po thot please help, më ndihmo. Çau bomer. Oh my god. Thank you. Oh. Ah, pe di e paska po e shipe trupin e paska po atje. Njoni piktune paska po trupin që e ku mytune. E ky po shkon me këshir tash. Çe prit se po vi edhe unë bashkë këshiri moshak. Moshak, prit veç pak, moshak. Veç pak hapë dirën. Hapë. All clear. Over. Over, all clear. Tash unë aty ta all clear këtu. Mbyllë dirën. Çashto. Oh, Ludmilla, on Ludmilla. Jo, s'ko ka Ludmilla. Qite altin, se qike... Jo, këto, qito. Merë më kufirin, qashtu. Mirë, dhe me thonë kje fem në Shqipe nuk e di ku shon. Okej, mirë, unë e Shqipe tash që t'kufirin që po mashinin dur. Që ki kufirin Shqipe unë është dishka që adin pisa largë mundet me e godit njërin, adin. Mirë. Vesh pak, këtë kofirin për ma shipe, ose ahet për heki, për ma që t'ka blëndur. Vesh pak, këtë kofirin kësë për heka. Hej, përshëndetje. Unë e jam, ta gjojnë jam, unë e jam Stevie. Jo, po Stevie edhe jam të elip Ludmillën. Është një ish femën e jam, ja kom mjallon që t'kofirin. Mjallon senat e soja që i ka t'arrut e une. Ti sigurim këtu qa... Përshëndetje sigurim, a përshë shqipe që sigurimi nuk po mdallon, mu që jam i keqene. Kartela, ajo, o është kësi. Mirë, ta shojna, që tu po s'ka bazent, ku kanë t'u lon njerëzit. Ej, qa bon, si ka lut, a u lullet? Qa ka që të? A, në të gjuse. Merë që të në të gjuset? O, më po kja! A, më fal. A, më po që ja vja dhe në të gjuset, o, më faloj ti, vajz. A ka nëjë sen me pishit të? E shpak. Mu shami i marrë nëjë helëm. Jo, mirë. Ajde ta shojmë ku është ajo femna. Ose adin shka shqipe, apelojna këtë femnën ma vojnë e mysum, okej? Qkojna njëherë shqipe të qaj që atje. Ma ziko ka pak si veç, adin? Okej, po shkojna që nej, pra. U, qëfar veni bukur shqipe, shikane qëfar molli. Oh my god, shumë e pëlqe. O, më ka po kamera. Më ka po kamera, unë shtu më filmu kamera. Po përshka që ako me filmu mër kamera, unë e sesim të bo. Unë e jam sigurim. A, që ku ku ka kjo shqipe. Që ton post na me mytë. Qura bro sigurimi që shihec kam ropa. Që kjo shqipe me qëtë majicën e borë. Me qëtë majicën. O, më ka njuft. A! Aaaa, nuk po duka me kalua ne në une. Ku ka prun private, shikone ku përshkrum këtu shqipe. Pre duhet me u bon qësi, me u vesh me qësi robat kuqe. E pastaj mujnë besej me kalu. Oke, vesh pak. Ta shak ku përshkën shqipe kjo mas pari, okej? Kinë se jam edhe unë në sigurimi ti në adin. O, që ku ka la e femna aty mrena, Ludmilla. Oke, që tu, o, që ku pëllata e femna aty. Vesh pak. Bro, vesh pak, ta shë ku përshka, një sholla hinë me na i dhomë, e shqipe. Se kështu përshemon hapsirë, sun mujnë me mytë, se mujnë me diktu këta. Aden mujnë me thonë që ku është pas ta ju më vinë krejtë edhe mysin. Okej, që shpëshirë, shqipe, unë shtu dosh me inë të që kje shpia. Amo, 100% kur du edhe une me inë, kjo që kjo sigurimi më thëtë, ja, zbën të me inë. Ajo, sens më më thujka. Es më qabëm këshirë? As për të tukë në, pa dhe unë jëmë sigurimi këti. Unë fitness! Kënë arën fitness! Ej, qa bonët si ka lutë, ku je trener? A, po të stërvitët? Ej, zoj! Ej, a, let's go! Qa po bani këtu? A, mos rrinë telefon ti shumë, e. Ku është kjo? Shikane që shu stërvit ka shipe kjo! A, mund fësha me mytë për qëtu, prit. A, sënë mëj, sa është... Ja, sënë mëj, shqipe. Se që kjo plak ju mëshe. A, be, nonën, ja, kojshë, që si jam të dit. Për shka dikun ku nuk të shojnë këta tjerit, be, nonën. A, bre... Për shpak. A, mëj me mytë me alti prej... Qëtu me, jo, këtu zbanë. Vesh pak, a, këto sënë muj. Oj, ti vajz.
Mbyllet derën! Mbyllet derën! Ah, më kapo. Compromised. Oh my god. Oh, far gabim bona. Jam bo crop compromise, shipe. Dhe me thon tash e din këta ku jam mëne. Edhe e din ku shon byci. Ok, ku min që tu shipe dhe sa qetsohet gjendja pak. Ah, bren, nona që po duhet me ja fut plum direkt edhe ik piktu, aden. Ok, po dolem shipe piktu. Oh, ajde po ksej na piqitu. Ai kamera tash. Esh pak qose ksej. Qose ksej pik tu naltit. Ksej mër posht, asun mund të posht me ksuja. Ok, përshëndetje. Nuk bën me mpo. Që qaj nuk bën me mpo. Që që kjo nuk umnje. Ok. Mpo, no. Nuk duhet me mpo qaj, shipe, se qaj umnje. Oh my god, ka me shku mër. Ok, shipe. Qemër ku ku kaj, për me myt, qemër që tu ku ka kon. Me shpar. A muj me myt. Steven Bradley taken care of. Well done. Two targets remaining. Oh shit! I can't breathe. Çish e ku myt ai shipe. E ku më godit pasha zotën. Shikane. Kret janë të mlyp tash. Check ja Ludmilla ku koka. Okay, tashim ku po shkon tash ti Ludmill. A bën me çoçnu deri në dhomën tonë? Tashim ku po shkon shipe kjo. Okay? Oh, që ku anë kjo sigurimi, që ta me pikët bardhë unë shojnë. Na. Oh, jo. Sënë muj piqitu me rrugë. Oj, Ludmill. A muj piqitu me rrugë, vesh pak piqitu. Ik ti vajz. Oj, ti vajz, ik me se pëtë rrugë i. A muj piqitu. Oh, po. Good work, 47. Ludmilla Vetrova has been permanently retired. Yes. Just yes. One more target to go. Oh. Oh my god, shipe, kret janë të mlyp, pasha zote, shikane. Oh, më po që kjoj, mës. Oh, tarë që kjoj të une, mës. Mës. Oh, shit. Mirë, dhe me thonë së më ka po shipe që kjoj. Oh my god, veç pak se në të orë dhe që ta dytë mush. Veç pak a muj mja mor robot. Ja i post nat njejta. Huh, pasha zotin shipa. Shipe i ka një problemit mal. Ekstrem shipe dhe me thonë. Më kanë gjujt që aty, jem kon të ik. Jam fshe e dhe me thonë ta shipe që ta nuk um din se që jam une që kjo. Shikane, apeshe, nuk um gjujnë, aden? Se janë isi edhe shim pak me ro. Dhe me thonë shipe që tu brenda është personi funi që ka me mby. Qaj që atje, qaj është dhe me thonë Tyson. Qaj me ftyren me puqëra. Okej, oh my god bro. Sa e vështir ka qenë shipe. Qyre kjo plakit unë zënë peshi këto. Hej. Esh pak mund fësha shipe mos ka nëj peshk. Helmus. Po me nej. Vesh pak që e ku më ka peshk unë dur. Mos muj me myt me peshk. Më falo miqi. Oh, janë i si shimer o. U prish koha oj ti vajz. Qish me u prish koha në Maldive sa.
Nani ma po thot se ka ndodh një aksident në ujë. Ah, kjo është shpëtimtarja e ujit. Qush ka shpëtoi njërin? T'lutëm, qush ka shpëtoi oj device? Se një plak është funduz. Pasha zotin, ty vo... edhe një una vojzo është funduz tash. Oh, zëtja ka një shime, ro. Që ki burit të me ditu këtu? A un po me dita në miq? A plak, oka. Nga gejtë sperruki, no. Okej, ta shqipe na kena personin e funit me myt qëtu. Amo duhet me këshur qysh me mujt me i brenda, sepse nuk po më lejen këta kadira. E, që ku koka, amo kje ko kamerë, vish paka. Muj kamerën me e shkatru, o e ke kët pishkun. Okej, ta shë nuk më rukë mo kamera. Nësëm po muj shatë derin me hapo, bro, më duhen qelsat. Vish paka, muj me kësi lockpick. Edhe këta si kam. O, ku. Okej, okay, piqenej shqipe muj. U, qëj spesin gjem të bon. Dhe me thonë që se këta u më shojnë muj shqipe, mujnë me mbyta din. Se është veni këtu. O, oh, më kanë po. Vesh pak. Sa njerëz janë qëtu? 1, 2, 3. Mu fësha me mytë qëto që ka po bën grill. Po ku po të gjënë sa shpejt në unë në ta kojshat. Merja robat. Ma shpejt. Merja trupin. Më kanë zonë keshë të. Ma shpejt. Në një kojshat të në tajën që tu. Kapu nalt. Ma shpejt. Vesh pak, mos të më shojnë që ta. Na, bro, ekstrem njerë s'koj shipe. Okej, vesh pak, të më thonë shipe. S'kena pos shonsa ne i mo me i. Jena këthy këne shipe se s'kena pos anë i shons me i. Dhe më thonë, jam këthy ka ku morë. Edhe, ta këshurmi edhe njëherë kënena, bro, se pasha zëtën. Që ta dytëve, bro, me mujtë të qysh me i mashtruhe për me i që tu në barë. Shikana, alo, ata jenë të e di që ku është e njëri, vesh pak. Mos muj këta mi mashtru me qëtë parën, vesh pak, se e kam këtu një pare. Edhe muj për shemëll me ja gjujt njonit ndo këtë qaty. E njonit, e pshet, ata shkajnë aty. Tash muj mja bun qështu. A pëshe, kjo nuk e ka po shqipe ato më duket. Nuk e ka po atjetren që e ku mytë. Kështu që tash muj mja mor robat të ne. A mo pan po kjo të ja mor robat. Ku kepe ku e myta? Që tu bëhe myta dikun? Nga që? O, po më daloj ka kjo, ajo, mirë. Vesh pak, ta shë marrë apet parën, shqipe dhe ja gjuj parën që atje. Për me mujt kjo me shku që atje se për nërshë sun e mjës, adhe, se knina sun muj. Shka që aty. Qa shto? Ta shë muj shqipe veç me ja morë trupin këti edhe me shtin që tu sa për mës me po këta se për nërshë. Po e shojnë, e! Ta shqipe pesaj që nuk um dalajnë. Une me nej që sum dalajnë. Ej, për shëndeti shok të mi. Qa bua, si po kalane. Si on shefi mirë. Apo handbook? Po, a? Mirë i bëft. Okej, po shkaj të shefi, une natë. Se kom i thonë, ti shka se kom i adhon një dhërot. A u lodhe, qa bua ti? Iq, ku on shefi, a ka zonë gjumi këto, a? Okej. Duhet me shku të shefi se ja ka që një femën, një letër ja ka që këtina. Ka thonë me ja që une, special une me ja që, adin jo që najsen. Opa, qaj munët me më dalu shqipe. Welcome, sir. Këta kokën sigurim tjetër shqipe, a i në tuaj po. Këta jenë dhe me thonë me uniform dverdh. E une jenë me të kuqe, dhe me thonë këta me dverdhe kanë venin special për mrena, që e ruin ma shumë për shemëll. A, që dul kuj!
O, Kshyria Borkin. CEO of Haven. Kshyria Borkin. Paranoid tyrant. Williams is known for his bad temper and heavy-handedness. Shihja Borkin, shihja puçrat. A që kuj koka, a? O hitman, qka pi bojna që t'ja pjafusën bark mas pari me një plum? A mo prejt vesh pak dohet me këshirë ku për shkan kuj mas pari. Qërma që kuj për mas këti na këtë si une, qëshirë? Këtë si une që kuj. Vesh pak. Ishala shkan vecejo, bro, bile aty. Pason mëjone direkt me mytë se këtë umshojnë. Ku për shkan vecej? Ajo në dhomë tjetër, e që tu mëjme, ajo së në mëjme mëjme se që këto pastrusat. Ne pastrusat e nënës. Aji, tanë këta roje. Oj, ju, oj, oj. Uam dalaj që ke femna. Uam dalaj që ajo femna, be. Po qysh pe dino, bro, që nuk jam unë qaj. Vesh pak, ku marrë të dhoma e këti, vesh pak. A, që që tu këj po flenj, ka i shipe që këj. E që tu t'kisha pas helëm, kisha mujt me i qit në hapa, helëm, amo helëm unë e s'kam. A, që qelësi? A, jamora qelësin e kabinetit. A, po nuk e di ku është. Bro, t'ka mundësi? Oke, e mora që t'thikën. Bro, ka mundësi kjo vjen flen, ta është e dhoma vetë të shipe. E kur t'vjen këtu me fjet, ja kalze qefje në në e këti. Pe presëm. Ja që shpëshjet son shto ardhë me fjetë të shqipe. Qka i prune që atje? Qire be ku pa ullet be nonën. Ku ull? Qire ku ull në dhumën e muzikës këtu. A qaj po mnifka be nonën ja kosha. Qaj tjetëri po mnifka. O bro, problemi është. Unë e muj me rukë i shqipe këto me... O që ku ka dollë? Që ku ka dollë jashtë? A, bre, në nënë që ka njerës për jo. A, vesh pak, mu fësha me mytë që ato mrena që onë shtë, shqipe. Që ato me mytë që aty. On e prët vesh pak, shqipe. Ta qes, aha, jo, se mu jelë me që ato me mytë. Ajde ti me mu. Ku është ta esenja për me fëshej këto? A, s'ka për me fëshej najkuna? O, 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 o. O, o. Ska ku me fsheja? Kuku i non, kuku. Oj, kuku shqipe. Oni atëherë pro po duka që tu me lonë, bro, se së... Së pas në tjetër ku me qu. Shpak, që ka që tu? Ja, pare. Me marrë që tonë të baseballet, shqipe, e të golfit. Aj, i ku marrë qilësat e varkës, mu i me ikë pas taj kur ta mysë këtonë. A, komin banjo, shihja banjo në këti. Vesh pak a muj... A, ben, në unën ku po rrinë. Oti djallë, a është vetë që të... A, ketë unë po. Ketë unë po. O, më ka po dhaj, shqipim doko, që ka në kupja qëtë... O, në të artë une! Më ka dalu. Qitë altin! Tët. Merë ja teshat. That's all we need others. Yes. Good work 47. Ke bo pun të mirë shqipe po më thajnë këta. Po falem nerit be. O me ndirë kovshit edhe ju bre ju du shumë bre. A kryta shqipe une. Ja nisi shqip. Po ja dhashën e shqipit që ato. Ja kish kryt në femën. I kish thonë. O shqef. Traft gripi. E vdesh në dur t'hitmenit. Qe? Mirë, po shkojnë apro shqipe që atjeta shekin atë daljen. Ishala nuk e shojnë ato që e ku mytë nese. Edhe me po ato që e ku mytë desa ta marrën vesh ku shë ka mytë adin. Oke, qe? Dhe me thonë po mu ishna me ikë shqipe me këto farë anijët e me këta motorat e vajlë që janë. Qa po bën ju këtu, ha? A pjo rrijët? Si po kaloni këtu? Eee, që, pe morëm që tonë shqipe edhe po ikon pi këtu. Merre, exit. Që ka që konë shqipe për këtë emision? Emision, për këtë emision. Nese edhe emision kena bo në shqipe këtu. Herë fitness, herë aty. E keni po shqipe ka qenë shumë interesant. Mi mytë të tret. Ka po shqipe shumë, ka shumë dhe me thonë. Zgjidhje qysh me i mytë ata, dhe me thonë ka shumë mundësi, aden? Mirë po unë në Shqipe thjesht e kum... I kum gjujt me armë, aden?
Ska lidhje, mund është me myt ose me, me thik ose me najsen. Kështu që Shqipe, kaq ka qenë. Shpresoj ka pëlqy Hitmani, Shqipe, dhe më dhënë kjoj mision një Hitmanit. Në qëfë se Shqipe, po kene qef me pa dhe naj mision të Hitmanit, që po kene qef me pa me naj vend tjetër, që kena me myt tjetër kanë, ata e pra këtë komente me thonë najsen. Edhe... Me bo like, kështu që like, comment, subscribe edhe mirë poshtë.